Këshilli bashkiak në Durrës është mbledhur ditën e hënë në një mbledhje i ashtrale. Këshilli bashkiak i qytetit e zhvilloi mbledhjen e njoftuar nëpërmjet faqes zyrtare në internet i ashtrale, duke rikthyer kështu mbledhjet me mjetet të komunikimit elektronik. Mbledhja zhvillua në orën 12 dhe në fokus të saj ka pasur një pikë të rëndësishme të përfshirë në rendin e ditës, siç është miratimi i zgjedhjes së detyrës së projektimit për rrjetin e kullimit në zonën e Porto Romano dhe Ishkënet. Kështu, sipas burimeve zyrtare të Bashkisë së Durrësit, Këshilli Bashkiak kishte në rendin e ditës shqyrtimin dhe miratimin e projekt vendimit për miratimin e zgjedhjes së detyrës së projektimit të projektit me objekt studim e projektim të rehabilitimit të infrastrukturës së rrjetit të kullimit në zonën Porto Romano, Ishkënet dhe sistemimin e rrjetit të ujrave të shiut në zonën urbane të qytetit të Durrësit, pikë e cila është miratuar.